Program Migration for Development and DMAC Albania are funded by the German Federal Ministry of Development and Cooperation and are implemented within a dedicated program Return to New Opportunities that is focusing on supporting the local population in target countries and the returnees from Germany and third countries to reintegrate better and to have better economic future in their countries of origin. Klientët tanë janë familje vulnerabël, që do të thotë kanë emigruar, kanë tentuar për të emigruar në Gjermani dhe në vende tjera dhe për arsye të ndryshme ato janë kthyer në vendin e origjinës. Klientët kontaktojnë DMAC-u në mënyra të ndryshme duke filluar që nga Këshillimi në Gjermani, përpara se ata të rikthehen përmes partnerëve tanë në Shqipëri, siç janë zyrat e punës, organizatat jo qeveritare dhe projekte bilaterale të Gizi. Kontaktet e para me DMAC-un unë i pata në rrjetet sociale. Aplikova dhe pas disa ditës më thanë që i pranuar dhe mund të vish. One of the special activities that we have implemented is on-the-job training in the tourism sector. Realizimi I trajnimit u krye në tre hotele. Hotelet janë përzgjedhur pasi ata zbatojnë procedura standarde bazuar në standardet e cilësisë. Përmes përvojës në të katër sektorët e hotelit, pjesëmarrësit mësuan disiplinën në punë, higjienën e punës. Kam mësuar shumë gjëra të reja. Kam sill shumë njerëz edhe doja sugjeroja përsëri edhe atyre që janë kthyer nga jashtë, ma edhe këtyre që jetojnë këtu pse jo. Kam mësuar shumë, nuk dija pothuajse 90% të këtyre gjërave që më kam mësuar trajnimi, atë mendoj se ja vlet. Dhe është vërtet një trajnim mjaft i mrekullueshëm, domethënë është të ndihmon në fushën dhe në karrierën profesionale. Gjithashtu, realizimi I trajnimit u krye nga personeli I hoteleve, si dhe nga tre trajnerë të jashtëm, të cilët garantuan sigurimin e cilësisë trajnimit. Unë mendoj që ky trajnim ishte shumë I nevojshëm dhe shpresoj që të shërbej personave që morën pjesë në trajnim për të filluar dhe për të mësuar në sektorin e hotelerisë dhe turizmit. We intend to focus in the future on such and similar activities that at the end result in employment and in better economic prospects and social integration of our target group.